dyshohet për 170 vepra penale, por për njerën që e kreu në shtëpinë vet, ra në duart të policisë. Bile, 20 vjeçari u prish me nënën e vet për një fshisë elektrike. Ajo i denoncoi tek organet e rendit për shitje të kësaj pajisje elektrike pa lejen e saj. E kishte marrur, do thotë, fshisën elektrike dhe e kishte shtypur për një shtëpi rreth 15 herë. Nuk ka vonuar shumë e ajo u arrestua. Prokurori i shtetit i cili ka urdhëruar që rastit e inicuat shpërdorim, gjersa ndaj të dyshuarit është saktuar masa e ndalimit policor prej 28 orësh. 20 vjeçari është i njohur për policin e as fshinjet nuk kanë fjalë të mira për të. Banorët e zonës ku banon i dyshuari DB në qytetin e Pejës, përkashësisht në rrugën Adem Jashari, na thanë që DB njihet si djalë problematik këtu në qytetin e Pejës. Ai madje ka rrahur edhe të ëmën e tij. Përderisa ai njihet për vjedhje në qytet dhe për rrahje. Televizioni mëson se DB ka qenë disa herë në shërbime korrektuese, por më pas është liruar.